U përball në munges me Komisionin e Vetingut, përfaqësuesit ndërkombëtare cilësuan si munges leadershipi vendimin e kryeprokurores Sarta Marku për të mos qenë vetë pranishme në seancën e saj. Kryeprokuroria Marku u përfaqësua në seancë me avokatin Lirime Çukaj, e cila pyetjes se pse zonja Marku nuk ishte e pranishme, u përgjigj se ky ishte një vendim personal i saj dhe jo shmangje ndaj procesit. Mungesa e kryeprokurores shqetësoi edhe kryetaren e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, zonjën Genta Tafabungo, e cila i kërkoi medias të përcjellë zonjës Marku konstatimet e seancës. Pasuria e Arta Marku, tana morale dhe profesionale, rezultuan korrekte ndërsa përfaqësuesi ndërkombëtar Theo Jacobs u ndal në një procedim të zonjës Marku në 2016-ën. Do të ishte mirë që zonja Marku të ishte e pranishme këtu dhe të ballafaqoheshim, por do doja të ndalesha se si zonja Marku ka kërkuar burgim dhe lënë 2 javë në qeli një person të ndaluar për drejtim mjeti në gjendje të dehur. Në Shqipëri, para burgimet janë plot. Ndaj zonja Marku duhet të ndryshoj mentalitetin e prokurorisë për të mos kërkuar vetëm burg. Ndërsa avokatja e zonjës Marku u përgjigj se pa shkak kërkesës së prokurorisë për një mas sigurimi, është gjykata ajo që jep verdiktet duke caktuar arrest me burg apo ndonjë mas tjetër. Ndalur tek kallëzimi bërë kryeprokurores Sarta Marku në prokurorinë e Durrësit, sipas KPK-s, akuza e Durrësit ka kthyer përgjigje se ky kallëzim është pushuar pasi s'kishte elementë veprës penale. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit bëri publik edhe faktin se kishte kërkuar informacione për ndërprerjen e komandimeve dhe riorganizimin e prokurorisë së përgjithshme, por përgjigja mangë nga ky institucion në disa raste ishte heshtje dhe në disa raste se këto lëvizje ishin bërë bazuar në performancë, opinion e kolegësh dhe rritjen e ritmit të hetimeve, sqaroi relatoria çështjes. Vendimi për zonjën Marku do të jetë të mërkurën në orën 10 të paradites, ndërsa ende nuk dihet nëse kryeprokuroria do të jetë e pranishme. Këtë martë, si të së Vetingut, ju nënshtrua prokurori Vat Staka nga Prokuroria e Shkodrës, të cilin e kaloi me sukses. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zotit Vat Staka me detyrë prokuror në prokurorin pranë gjykatës së rrethit Shkodër. Pas Stakës në sit kaloi prokurori i apelit Luan Kaloci, i cili rezultoi se kishte fshehje pasurie dhe burime të pajustifikuara për një apartament dhe një dyqan. Kaloci u përfaqësua personalisht edhe me avokatin Ardian Visha, të cilit kërkuan rikonfirmim në detyrë. Ky subjekt rezultoi se nuk kishte deklaruar disa llogari bankare me vlera nga 5000 deri në 20000 euro dhe kishte fituar në lotari sportive 5 milion lek, bazë të cilin e kishte fituar i biri. Pyetjes së Komisionit të Pavarur të Kualifikimit se si është e mundur që Kaloci ka shkruar vlera të ndryshme në deklarata dhe në kontratën e apartamentit dhe dyqanit, ai u shpreh se në ato vite ashtu ka qenë realiteti shqiptar dhe veprimet janë bërë për të shmangur tatimin prej 1 apo 2% që e paguaj për shit blerjen e pronave me vlerë mbi 2 milion lek. Nëse procesi Vetingut nuk do të ishte i korruptuar politikisht, sot Arta Marku do duhet të ishte shkarkuar nga detyra. Po përsa kohë ky proces diktohet nga Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj, që e përdorin procesin për të shantazhuar prokuror e gjyqtar dhe për shpërblyer shërbëtorët e tyre në sistemin e drejtësisë, ne nuk kemi asnjë besim se Arta Marku do të marrë atë që meriton, sipas ligjit, shkarkimin nga detyra.